Dashuria për Ehli Bejtin, paqja qof mbi ta. Imam Hyseini, paqja qof mbi të, ka thënë: Dashurin ndaj nesh, Ehli Bejtit, paqja qof mbi ta, konsiderojeni të detyrueshme, sepse kushdo që e takon Zotin me dashurin ndaj nesh, Ehli Bejtit, paqja qof mbi ta, do të shkojë në xhenet përmes ndërmjetësimit ton. Betohem në Zot që ka shpirtin tim në dorë. Asnjë rob I cili nuk e njeh të drejtën tonë, Ehlibejtit, nuk do të ketë përfitim.